Unë jam Ardian Cucuri dhe kjo është intervista ime për rubrikën The Chosen One. Çfarë do me thënë një këmbëmri juaj, Cuculi? Bëjmë një Cuculi është një bëjmëri një familje të vjetër, këtëshovare, gjithësishpë një fratit të këtëshovës, Sërbis, ose ndryshe kasurët. Mace apo qenë? Qenë. Kur me ndonë të martohësh? Edhe nuk është një kohë, është në kurë zvije. Prej një deri në 5, sa fëmi dëshiron të kesh? 3. A ke probleme me policinë? Shpesh. Bjonde apo brune? E vashtu, vashtu për mundet bjonde. Kush është gjysma tjetër e jotja? Mami. Kush të mungon? Shpesh, prindri. Me çka krenohesh? Krenohem me atë që përfaqësoj klubin dhe përfaqësoj qytetin në mënyrë sa më të mundshme. Kujt s'do i thoje jo? Nipit. Sa flirton? Suksesi më i madh i juaj? Suksesi më i madh im është kur prindërit e mi ndjen krenar gjithmonë. Po dështimi më i madh? Dështimi më i madh është se di. A shani shpesh? Me raste. Fjala që e përdorni më shpesh? Valla. Cilin futbolist në Maqedoni e shihni si rival? Nuk shoh dhe njës, natë me atë syrë dhe besoj se s'kam rival. A e quani vetëm VIP? Ja, asës. Kujt i thua mirë mëngjes sa po zgjohesh? Vetes. A qani kur e humb një ndeshje? Ka ndodhur. Sa është e lehtë të të kuptoj njeriu? Shumë e lehtë, qoftë në një. A i frigohesh vetmis? Jo. Kush është engjulli yt? Një. A nervozohesh shpesh? Shpesh. Tri detajet e Cuculit. I sinqert, i dashur, i lumtur. Çka të pengon te buba? Do shta shpesh nervozohet. A të ka kap zori martesës? Kur shkën shpi, po. Për ndryshe, a je mirë? Shumë mirë. Cile është dopsia juaj? Dopsia ime? Zdi ta them. Qëfar mendimi keni për njerëzi që nuk meren me sport si puna ime? Jeni shumë të mirë. A kishe marrë nuset e tove? Se jo, nuk i dhjetë fakt.